Ndërshë njësrat kryesore të koncept dokumentit të vetingot janë gjyqtarët dhe prokurorët. Për mes këti opcioni po thuhet se synohet për mirësimi i sistemi të drejtsis në vend. Me gjithat ata që vendosin e luftojnë për drejtsi, duket se as këtë vit nuk do të përballen me këtë proces. Arton Demhasaj, njëri nga pjestarët e grupit punues për vetingun, ka treguar se fillimisht janë duke punuar që ky proces të zbatohet sa më shpejt. Duke marrë parasysh procedurat, neve që jemi të punu tek baza ligjore dhe njëkohësisht tek ndryshimet kushtetuese që ka nevojë me ndodhë për me u përgatit fillimi i procesit vetingut, tash nëse marrim parasysh këto procedura derisa të hartohet ligji edhe ndryshimet kushtetuese, këto duhet shkojnë qeveri, pastaj prej qeverisë duhet shkojnë kuvend, aty të shqyrtohen, të votohen. Ai tutje ka bërë të ditur se kur pritet të arrihet efektiviteti i këtij procesi. Nuk besoj që mund të pritet që deri ka funi viti 2022 të ketë një proces efektiv të vetingut. Edhe Ilzeka nga Instituti Kosovës për Drejtësi thot se gjatë këti viti do të bëhen vetëm përgatitje ligjore. Nuk e besoj që, do më thonë, gjyqtarët do të balafaqohen me vetingut gjatë vitin 2022, mund të jetë para gjykim kohor, por besoj që viti 2022 duhet të bëjë të gjitha përgatitjet për një proces të mirë fill të vetingut. Zekaj ka potencuar se vijushmëria e këtij programi varet edhe nga qasja e Ministrisë së Drejtësisë. E gjitha kjo varet prej qasjes që do ta ketë Ministria e Drejtësisë. Sa Ministria e Drejtësisë do ta mund ta bindë fakturën ndërkombëtar për nevojën për veting, sa Ministria e Drejtësisë do të mund ta unifikojë fakturën politik përkatësisht opozitën, duke përfshirë edhe partitë e minoriteteve që përfaqësohen në kuvend, për ta përkrahur një proces të tillë. Qeveria Kosovës me 13 tor 2021 ka miratuar koncept dokumentin për zhvillimin e procesit të vetingut në sistemin e drejtësisë.